رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar amma ba'd Allah e standardshëm ne jena me ligjratën 37 me radh një hurit mbi shkencat e Kuranit dhe të cekëm se so prej dobive dhe prej urtësive që Allah subhanahu wa ta'ala ja ka zbrit Kur'anin për nga merit a.s. me vite pjesë pjesë apo ajet ajet apo sure sure që të ja forcon zemrën pejgamberit alayhis salatu wassalam prej veprave të cilat ja forcoi ke zemrën pejgamberit sallallahu alaihi wasalam ishte që e përgëzon Allahu subhanahu wa taala pejgamberin alayhis salatu wassalam që do të fiton ai dhe umeti i ti, tij dhe ai do të sundon në tokë pejgamberi sallallahu alaihi wasalam dhe besimtarët dhe cekëm vlajës të ndërshëm se prej mundësime që Allah subhana wa ta'ala i ja ka mundësu për nga merit sallallahu alaihi sallatu wa salam dhe umetit e ti ashta që me e quë mesajin që i ka ardhë prej onës të Allah subhana wa ta'ala shpaljen dhe me e quë amanetin në vend. Kja ashtë që me e quë dhe thot aj mesaj që i ka ardhë prej Allahut që aj të lamron njerëzit për nga merit sallallahu alaihi sallam dhe amanetin me e në vend dhe e dyta ashtë prej fituar sa për mundësimit ashta që me të përgjeq populata apo njerëzit. Dhe thamë se në këtë aspekt, shumë gjarja Allahu Subhanahu wa ta'ala dhe ajete në kapru në Kur'an. Dhe në hadithët e pengamerit Alehi Salatu wa Salam, se nuk do thot njeriu se vetëm kur ta merë një zonë, apo kur ta merë një pjesë të tokës, nuk do thot se vetëm kjo është fitimë. Nuk do të thotë se vetëm ti atëherë ke fitue. e. Ja, jo, pa thamë që është fitore nëse ti arhin që zoni jotë të arrije në skajtë të dënjës. Dhe cjekëm ne në surat jesin, dersin e kalun, um dersin të rratët gjashtë, që ato dy për nga merë që Allah i ka qu, pastaj e ka qu të tretin, pastaj ka ardhë një njeri prej në skajtë që të jeti, të vrapu, të shfitu. O njerëzi, bësë një për nga merë të Allahotë. Pre kësaj, është konë shumë e qartë e cje këm ne, se këto penga mërë të allatë nuk e kanë njoftë këtë. Nëse ti të shonë me ti kanë të pi kafe, apo jenë punë, të të e kanë bo planë. Kërë në asulmojnë gjithë, ti dilë për jo në sjetës, jo për se mire ka ki, ose jo për ki e ka kushri, a për se ki punon bashkë, a për se këto të njënë të tjanë, jo jo, asë njëni se kanë njoftë, vëtëm kër e ka qitë Allahu, o gjë, vësë në një morë e këtire, për nga e kanë kuptu për nga mërë të tri për do të thotë që zoni i tyre, daveti i tyre pa amrin ska qytetit nuk bë nuk prish tash na vritni, na pritni, na masakroni. Çka dush ban krisoria atë që unë e kam besim, paska arrija ti ajo kjo, kjo është krisoria. E sot Allah është ndërshën në jena me një ndjarë tjetër, që nga ka të regu për nga meri sallallahu alaihi wa sallam, që thot për nga meri sallallahu alaihi wa sallam, është ka një mbret para jush, dhe aj e ka pas një sihirbas. Ngjarja është e njohur dhe ne kët hadith e kemi shpjeguar 7-8 ligjërata në do të thotë xhon e, e gjatë. Por kjo vetë për kujtim që ta shohëm Allahs të, shohë të ndershëm se ki voglush a fitoj apo humbi. A mor një tokë dhe një sundim apo jo? Ja? Zot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vazhdon në kët hadith, thotë kur u ka plaq kisi herbasi, u ka më shue, nuk ka bë plak, e ka pa po që jo të dretu për gjahenem, dhe i ka thonë aty mbretit, ka thonë, unë po plaka ma, unë së thonë së mujme, po dala vjerë me ta më shfru për palatën. Nuk muj, jam plak ma, hile të zonë të dalën majdan, së më pëjmba të eshat e mija, së muj. Ka thonë, ma zjetë një voglush një djalë të ri, që jam të seherin. Së Se do të të gjdarë qeveritartë për para, e kanë bajt qeverit e me sihirbastë kanë bërë një sjerë, i kanë trishtu njërës, i kanë frikëzu, ato peqi si të thuësh. A ba? Dhe të qatë si për sjerë basë. Kurse qëvitarë, qëvitarë të sotit, i kanë me diumër. Gazetat, televizorat, ato se... Kur duon të apështjelin e sapin, a ku tanë? Ato që shvajnë të i ga, kur që është saba, u bon, marë u bon. Mbaraj. Dhe thotë, tash e mbanë, dhe thotë me me diumë, kurse atëre kanë bashkë qeverin me si herbazë. Thotë dhe pastaj kanë gjithë një djallosh të ri, të vogël dhe të jamësoj e sihrin. Dhe duke shku prej fshatit, ki djalloshit e sirbasin palatin e më këti mbretit, shkon atje vjen, ga, gabimisht e gjen një rrugë, duke të kjo kaderi Allaho, që sa gabim, dhe me një shpjellë dhe gjon dikon, duke i bo badet Allaho, kur i në gjon një, një burë plak, i më shumë, dhe i thotë, ku përshkon ti voglësh, thotë unë e thotë jam në zonësi si herbasit. Jam që dhe të shërbejmë breja kur dhe rritna. Une jam drej që shëjtonin dhe zavëncoj. E thotë, që është kjo në regullë? Kjo kështu kështu dhe fillon jam son fejnë, Allahut. Se ki plak ka hikë në malë, në shpjellë, se babaj këty i ka prej gjithë, dhe thotë, e zulumin e ka bo dhe ka hikë. Ki plak me dinin e vetë. Dhe ja fillon, shkon të si hërbasim son Kur kthehet te shtëpia kthen te ki plak, i ki vetë jepen një cian antibiotik. Si rri vetë plak, i vetë antibiotik i mba. Ta, ja antibiotik, shkon te shtëpia. Kur kthehet prap kthehet te ki. O kim thon kufër, kim thon iman, ki e jap msim në kufër, ki jap msim në iman. Allah Allah, dhe djali thosh, shka kjo punë. Të janë shumë zorat një të nko, dikush me të duku në kufër, e dikush një manë, pak shtirë ashtë. Edhe një ditë prej ditëve e dikton si herbasi, vlesë të ndeshën që Edhe flakaresh. Të përmënosh, përra, kifmi, tutët, edhe ankohët të kush, të kush ankohët, të bëhuaj vetë, të nona, yeah. të ki që jam mësoj ke imanin. Prej kësoj kuptot se ato që i kanë iman o vlesë të ndershëm, ratohet shpirti jatë, dhe i thot, more përmë amshon, përmë reajt. A, thot, kolaj, thot, ha, thot, kur dhe thot e pëse e vnu, thuj ka vnu familja, kur dhe thot e familja, pëse e vnu, thuj ka vnu si erbazi. A, ki realitet e ka shv duke mësu besimin Allah në subhanahu wa ta'ala. Shkojnë ditët këtu e marë mësimin të edhe, kalon nga një rrugë që një kafshë e madhe ja ka dhonë njerëzive rrugën. Dhe kur pejshon këtë djaloshi vjen rrugës, ato ka të nërë që jenë kone dhe dhe ej, dhe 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 është, dhe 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 Isha majri, ma shumë isha, e bojshme në katun të kurumlitë në bazdarke, A ku tan? E bëshin mohabet Amerika, me ditë e fortë tash, ne si fëmijë pesbonka, E ka raketën, to hëngër e ke pasulin, e ke supën ta dërë supën, pasulin së ta dërë, të se raketë e ka. A di, Allah, Allah, e di, shë e për një me, a ti për shëmë s'keni, ti Amerikë s'keni, ti thua për një me, dhe për si fëmi, për një me, a ku tonë, të naturit në ty pasen, dhe të Allah, ta shenë numërin e këmishës të, a di, qarmarë kjo është. Sobhan, të nga e në këpucat t'i diktonë, pin larkë, pin satelitë, dhe këtë fëmija, këtë me kësoj ondra. O, në pas të e gratë në 10 vitët e fundit, pës me të të peshe mëre, mëre, të shkonë që shtu që nëmbri në këpucave dhe nëmbri e në këmishë se be... Shumë se të këshin bos, në këshin në me hongër, ha? Në këshin prishë soa frat krejt. Por, dhe thotë, kjo është, dhe a peshe lufta psikologjike dhe me dhjume që E kërë shumë të ka të dërdojnë, a, ki po, ki Edhe ki kërë ndalët, a sot kam e provu se kush e ka në hak. A si herbasi, a ki plaki. Ja Allah, dhe e mërë një gurë, thot ja rap, nësë është vepra, atë që më mësona i plaki, ma e dashur të ti, mi të këtë kafsh. Ta, më vërë, shkaj. Ah, atë i shoti moni, ala ma shumë ti. Thot kjo është hak, ki pa lavra gjipë më kalzonë, ki trika hile, Thet dhe ze shpërndahot, lajmi. Fillon shpërndahot lajmi se e ka mit kofshën e madhe. Dhe kështu më radh, të risa thon kush do ti? Ja, so puna e. Ha? Thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Do thot e ka vra. Jo, në, jo si herë i sirë basit. Kur shkon të mësu si i vetë dhe i tregon rasin të rrasni, djallosh, ta është ki musë provuhe. Ha, dole në majdan. Kur dalë shë priti sulmat. Thot djallosh, ti sot je më i mirë se unë. Ti ke dal haptas me iman, me besim. A do të thotë se si ki plaki? S'po marr vesh to plesh, ti po di në matrim as gon, apo? Ha? Ka Kë thon këtu plaki i djaloshi? Ka thon ti sot je më i mirë se unë. Do të thot plaki i keç? Jo, ja, se kjo selbi. Kjo është jam së djaloshit i mona, po? kjo është koka. Kjo është që ka, e ka mësu të shimonin, baroj, kjo është më i mirë plaki. laki. Për shka kësa ajo është që e ka mësu besimin, i monin, të ka dretu rrugën të regjën, se për ndryshet i të, të të sirbasi, të të për kemë usë provu, nëse sprovohësh, provohësh, nësë është, kalza për mu. Nëse sprovohësh, provohësh, më për mu. Ku jam, ku jam i fqetë? Kresor e vlesë të ndërshëm vazhdo djeloshi, po beson në Allah subhanahu të la banda vetë, Fillojnë Allah subhanahu wa taala japni një një keramet me len Allah ti shëron smuti që smuja s'kan ilaç. Dhe tu shpërnda, tu shpërnda deri sa mrin, do thot lajmi te veshi i këshilltarit mbretit, ministrit. Ai kish kanë një verbë çar. Dhe merr disa arka me arri dhe argjënt dhe shkon dhe e xhen voglushin. Thot nëse ti më shëron mua, mi këthen të pamërit, pa thot, ketë ki ari është për ti. Thot, nuk shërë ju, në shëron Allahi. Qish? Thot, Allahi, si dush ti besësh Allahi, po i për doa. Si dush, mora? Si dush me pasimu, si dush rejtë qartë, shërë. Thot, ja, a i besën Allah, thot, pa, a i besën Allah. Lukë të ja këthen pamit. Pa Kur këthet, ka barë staf qeter, ministri, besim, Allah, iman, pin kufrë një manë, prej tërë ndritë. Dhe kur për i thot, këthejët e kërë shëa i mbrejët i e këshirë, thotë, kushti këthejë si, tha zoti, tha unë dhe të të thushtë, o jo mërë qartë zot, i zoti jo të dhe jemi, o i tranohët këtë mbrejët i. Qishmore që sa vjetë një e nga bashkë, thotë, po, po, zoti jemi dhe joti, të s'ka la qëtër, a i me ka këthitë po Dhe morën e bëjna zopë. E bëjna zop, e bëjna zopë, të eri sa të vendin e voglushit kërë të regon vendin e voglush të les të ndarëshon, e bje në natë voglin. Pasi që e bje në voglin, u sos, e hi që kua ka shëftarit, se tash e ka gjetë kush. Tash ja ven zullumin të djaloshit, të rikur, të rrisa të regon për, mësusin e vetë. Sënë bon sa për, do të të se ka të rathu, ha, rujna zëtë. Dhe Do të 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 u ka bo shpion? Rujna zatë, ja. Së në ka bo. Se e ka ti në mësusi shumë mirë. Po, e i rivi, se një kupton disa sejnë, dhe vojnë i kupton. Dhe për këtë i ka thonë, nëse së provosh më strego, se e ka ti se ka mundësi, ndoa dhe e kja. Dhe shkojnë, e gjenë plakun dhe e bijen. Kër e gjenë plakun, dhe tash mo, zanafila, e kanë kuptu kush ashtë. E tash, Allah e stëndarshën, e marën dhe e sharojnë plakun për gjysë. Subhanallah. Sharrin për gjys, nuk them për fejes Allah subhanallahu teala. Fitoj plaki? Jo. Ja. Yeah. Smorki poz, nuk von, nuk mor territor. Fitoj ministri? Jo. Ja. Po. Ja. Atër voglushin, sa shumë ketë kanë problemi. Edhe ketë, të thonë, Pendo prej kësaj, të thot, para më prej imonit më pendu, ku ke pa, la, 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 E dha, e thot merë një këtë qonja mal, në malë, si, si të nga besojë njeve, këthe një prapë. A e marë të avmë një kodër të gjujnë, kje lutë Allah në thotë, o zotë, më mbroj marë mund për i këtyre, si të kesh qjevë dhe qështë kesh të jara. Vë njërë e modhe, krejtë u shtartë në gjahënem, shkaj, këthejet, gjaloshin palatë, kër e shëfë breti, të në një, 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 në Nëse pendohet për kësaj çka thrat, ç'u problem thënja prap. Si të bëhet sikur ne zullum qartë. Prap shkën nani e lut Allah subhanahu te ala, o Zot më mbroj ti si të kesh qejf dhe si të dush. Shkojnë xhehenam, nuj dhe kthehet, thotë o ti mbrat. Thot ti kush e di çka duhesh të vajsh se na vrajsh, se na arrish kët harroje. Por thotun ta kallzoj sekretin. aha, Sa i don me hop? S'po don, ki do me kon Zot ruina Zot. Ta gut, s'don. Thot po amën me kusht, ha? Thot të marrish, të mlidhish me një dron, ta marrsh një shigjet prej shigjetave të mia dhe ta vesh në mesin e harkit dhe të thuash bismillah rabbil gula. Bismillah Zotin që i beson ki voglushi. Me këtë kush, për ndrishë s'ka shansa. Kjo do të thotë o lesë të ndërshëm, shamzar, shamrant. Do t'i vdes, me vdekin të ndër të kumbet davjeti, shkoj, humbe. A ba? Dhe thonë, ka marë, ka thonë edhe me kush, ketë për pulatën e marë, me mar, e thirë, ketë qytetin, ketë maqedonin, ketë dunjojnë, ketë me mpa. Edhe e merë dhe gjuën pa, pa zonë. Spe për thotë kushtin, të të njën këto. E bëgje këto që i kem lidhë këto, ta dinë realitetin që ka ashtë edhe i bërtet, Bismillah, Rabbil Ngulam, Bismillah, këtë qefë ki, ha? ha? Ja? Dhe thotë, zote që i beson Ngulam, kifmi dhe gjuën, e ka këtu dikon që i gjeta. Dhe ndronë një. Këtë popolata, a më nabi Rabbil Ngulam, i beson zote që i beson kifë glushi, u ta numre e ti. thotë, ju këthije, dhe thotë, ju këthije, ajo që, do, që u frikte, A ju frikte që Zotëi, i mos t'i besojnë Zotit, ti do i këta likfiduja që i mos më rrija davet i këti në veshjën e pëpëllantës. realitet, dhe do të dështojnë mbërjeti. E mirë, kjo tash, a humbja Allah e së të ndëshën për idjala për jo? Mpamjen, huvja Allah, shkaj, e miti. Kur e sheqë që pëpëllantëa për i besojnë Allahot, po këthin të Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Atër shka urdhron, urdhron mbreti me qelë hendeja këtë mdoja, kanalët mdoja, me kalë zarmi, me, me drunë dhe me katranë, dhe kush i ka besu, Allahot kanë mori, kanë në gjujtë. A ti, zjarë. Si kur sot, përshem, Rusia, Amerika, Krejtë, gjujnë me raketën, a e zarmë, nisë, e kje ka gropue, edhe ka mbush me katranë. ato të pinal për i gjynë raketët, ka tre tonë, 5 tonë, 10 tonë, a këtë edhe ato për i gjegën fminë, për, grad, për të doptit, e kështu më ratë. Teri sa kur mbrinë, o ti një gru që e ka pas fëmijë në gjinë, edhe që diqme, se ja morën fëmijë të gjinë, kur vjen të kinë gjinë, pak ndalët, ati, i dhimët fëmija, ati ka ardhë keramijet i vlezë, zhdojnë në momentin e fundit, vjen dhima Allahut, që moment kur mendon ndonë që ti mos shkonë, më dërzova, që atë herë vjen dhima Allahut, subhanu ta e tala, ndalët e rëshonë gjinë në fëmija dhe thotë, ojnanë, Azabi i këtoj dunjoja është shumë me i dopë se zjarë mi gjehenemit. Gjujë, thëtë zjarë. Dhe gjujnë zjarë. Para më dojnë një vëllë e ndashëm. Allah ka zbrit ajete. Surët të të bërugjë, për kjo ka zbrit. Dhe të para më dojnë, për nga mërë kur ja kanë vu zulumin, ti bon për dërëci, Allah i ka që u trapë, surët të bërugjë. Shiko që kanë heka të për nga para të je. Tëri sa thojnë në ndashëm që 20.000 kanë vratë që që ati që imbrat. 20 mijë i ka djeg. Disa thonë 12 mijë, disa thonë 70 i kanë djeg kret. Sa kanë pas dert. E preksoj Allah të ndarshëm Realitet pa më një jashme duke që s'kan fitu, por realitet ka fitu e akidja besimin që e ka pas vëglushi dhe ka hum qafiri. E kanë pa njërzi që janë konë në robri, janë konë shirkë, janë konë kufor, dhe janë bond vëtë disu njerëzit që duhet mi besu Allahun subhanahu wa ta'ala. Do të thotë që sot Said Kutubi rahimullah me llogarinë e njerëzve të dunjës, normal, diktoi me llogaritën, do të thotë që ka fitu ki tagut, ki mbret, apo. Amën esenca është që na lemron Allahu subhanahu wa taala, është të vlerës të ndarshëm që ka fitu voglushi dhe besimtar, që i kanë besuar Allahut subhanahu wa taala. Se gjithë njerëzit vdesin, nuk ka asnjë që jetë këtë dunjë. Këtë vdesin po mvarrë vdesin. Shkaqet se dhe sebepat dalojnë, këtë vdesin, vdes Stojoni, e në vdes Mustafa, Stojoni në gjahnem, Mustafa në gjennet, e në ki ka vdek, e dhe ki ka vdek, a më në ki në gjahnem, ki në gjennet, dy vdes të piraki, dy vdes të fal namaz, dy vdes të në në dyshek, dy shek, vdes të në në front, dhe të këtë vdesin, për në varët se si vdesin, Dhe thot, kjo është Allah së të ndeshëm. Me kënd dhe thot, dykush ngritët me vdekin e ty, dykush shkon të Allahu me vdekin e ty, e dykush liron umetin me vdekin e ty, e dykush Allah së të ndeshëm e fur vetën e vetë me mëkatët e ti, me mos besimin e ti dhe shkon gjehenemin e Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe pse voglushi dhe besimtarat kanë pas mundësia të të shputojnë për jetën e tyre të shfrytëzojnë jetën e tyre e të dështojnë besimin e tyre. Ka pas mundsi. Po tamam, e fçej imanin tan, se trekoj haftazi, a dha po shfutoj unë. A ka pas mundsi? Ka pas mundsi. Ka pas mundsi me shujt. Se nuk është let kur voglushi Allah së të ndërshëm Voglushi i tregon sekretin Sekretin se si me vrajt Dhe thot, kjo është e plani i voglushit, aq i që që jo kanë, jesh zakon se qëfar strategije ka përdor për me a rënu këtë qeverinë më brejatit, e ki me shku shëhit të Allahu Subhanahu wa ta'ala. Ki me realizu e shëhit lëkun në rrugën Allahu Subhanahu wa ta'ala. Dhe thot, strategi jesh zakon shme. Para me ki e ka ditë që do që të qkon të Allahu, ki do të vritët, mos nuk kanë zgjede tjetër, po një, mbreti se ka ditë sekretin, por ki ka ditë dhe lerën e shëhit lokut dhe ja ka tregu sekretin. Unë për një me përshkoj shëhit të Allah, a më qeverin ja kam rënu këtë mbretit, edhe për një me ja ka rënue. Ja ka rënu dhe thot, ja ka rënue e këtë qeverin, dhe a ka shku të Allah, subhana wa ta'ala, ka fitu e dhe thot gjenjetin Allah. Për këtë Allah, thotë në kuran, wa ma na kamu min hum, illa an ju minu billaj l'azizil hamid. Nuk i kanë dënu këta, nuk i kanë vra këta, nuk i kanë mitë këto, vetëm se i kanë besu Allah subhanu wa ta'ala. E po, të këtë cëllë kriva palon ka ka qëpë që për testa, se një gjami për ndrejqet. Së në gjupë kur gjupë tjetër, po vetëm se jetoj besin Allah subhanu wa ta'ala. Mjafton, afton, shtash, këtë kët, në unë se kam ditë se që që musliman ka. Jo, alhamdulillah, këshirë kam rinë veshin temë. Kam rinë veshin e këtë dënjojës, që musliman për kanë nevoj për një gjami atje, po s'pudun me lo. Mi daveti të i këto e më vëtën t Edhe inshallah ka më bon, 100%. për çim. Pa qare marr me ja dha. A ka dhan? Pa qare, do të thotë pasi ka mundësi ai më boni kish, pse ti s'ke mundësi më boni xhami. Do thotë a peshën fitore është të vlez të ndarshëm, në një herë besimi jot më dal në ميدan. Për këtë se lufta mes besimtarve dhe hasmit të tyre është luft e besimit. Luft e besimit. Asë njëherë nuk është luft mes besimtarve dhe armiqve të tyre luft politike, luft këtë hiç një anësh. Është Anë dohet luft çështje të besimit të Allahut subhanahu wa taala. Çdo herë kur ju kanë hakmar besimtarve apo ju kanë bën zullum besimtarve, a shkon shkaku i besimit, imanin që e kanë pas në Allah subhanahu wa taala dhe që e kanë besuar Allah subhanahu wa taala. Bona në të stojonin, ha dar Piraki, bën kurvallak, bën këtë këqia, ngucë dikushën në krijën topi falas. Së të ngutë kërkosh, si të borë si kura e asajvin, e pa errakin, e rakin, e pon kurvalakin, e pon ketë kësijat, vala e së të ngutë kërkosh. A më në kurti nështrosh Allah dhe ti qësh urdhat Allah dhe vend, atë herë, ato të nëtojnë me të hakmir. Shë nësë ndana dhe shikojmë, vëglushin Allah e së të ndërshëm, e shikojmë se me të vërtejat, dhe thot aj ka fitu e akidja besimi ti, menhegji ti. do të me sakrificën e ti, ka fitu aj, besimi ti dhe menhegji ti. Kurse sa i përket, plakut, mësuesit, ati besimtari që amësuit dinin Allah subhanu wa tala, ta i cili që ndroj në besimin e ti, dhe aj, ne ti i vqehet, lark, vetëm akidja e ti, të vazhdoje besimin që e kishte, edhe pse aj u dëshke me dhe on, shpirtin Allah subhanu wa tala. Ta A mund të më thon tash momenti unë e mësova voglushin. Ke qiteti a kupton? E din më besimin. Tash unë mua më ia la krijen me akull këtë mbretit tani pe po boj ti si thua që a kupton? A mund të më thon a, a arritat ne ja po shkoj edhe unë shehit te Allah subhanahu wa taala. Sa e ka ditë, baraziku do të shkoje. Kurse ë ministri ka fitu dy sene. Cilët janë? Ha? Hmm, ja. Yeah. Ministri Ola së të ndërshëm ka fitu diherë. E para është kur e kalon pozitën, se vallaj për minister e me dalë më bëmë bon, për simtarë, vallaj pak rëndë është. E di, oh, më ki ministri ma, ka orë ka të thamë, me ka pas E shë e ki ke t'i lonë, e? Vallaj pak vështirë është. është pak rëndë. E ki krejt i lenë, vallaj së të ndërshëmë e le pozitën, karrierën, do të, të le pasurin krejt. E para kja është, do të ka mund të nefësin e vetë. Kjo fitorja e parë. E dyta është, se aj o lesë të ndërshëm nuk ka hek dorë për i besimit për e akidis që e ka pasë. Dhe thot ju ka, ka nështru Allah subhanëve ta'ala. Kjo është o lesë të ndërshëm që ka fitu diherë kibë. Për këtë Allah së të ndërshëm me vrasin e tyre është dhonë një rezultat i është zakonshëm të cilit e kanë besua këtë populata ju kanë nështru dhe kanë besua Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë Allah së të ndërshëm, fitoria mes uh, kufrit dhe imanit, është punë e madhe. është punë e cila ka kanë, është dhe do të jese. Por këto gjithë këtë sakrifis që kanë bëhë këto të treë, është shkon në lesë të ndërshëm, ka shkon në favorin e karavanit të davetit, që njerëzit ta kuptojnë se si duhet të adhurot Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe pse, dhe thot, mbreti ka të ndu e gjdo sen që ka pas, Gjdo sen që ka posidu, gjdo mjet që ka posiduaj, a i ka tentue që t'i frikson. Që me prejtë parin që t'i frikson t'i dyti me e pret dytin që të friksot e trejati, me vrat trejatin që të frikson këtë që të jetin. Me gjithat, se ne ka rrit, pse se ato e kanë kuptu e se në njëherë vdesmi, por do të vdesmi faqe barf. dhe do të dojnë para Allah, subhanahu wa ta'ala, fitimtar. Për këtë Allah, së të ndarë shumë Allah, subhanahu wa ta'ala, ka treguar në Kur'an dhe në sunetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që kanë ardhur, Allah, al ka Allah subhanahu wa ta'ala thot: "Innal ladhina fatanu lmu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adhabu jahannam walhum 'adhabul hariq." Në është sure Buruj. Allah subhanahu wa ta'ala tregon se ato të cilët i vuan nosprov besimtarët dhe besimtarët thumma lam yatubu, pastaj nuk kanë bëtopove sa i më shishëm Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pas gjithë këto sprovave, që i e kanë bo umetit, të i vebesimtarve, me gra, me fmi, me krejtë, Allahu Subhanahu wa Ta'ala thot, nuk bënjë tobe, fënuhu ma dhabu gjahënem, a par ato i pret zjarëmi gjahënemit, dhe zjarëmi që i djekë. Thot Hasan al-Basri, rahimullah, thot shikoni sfar bujari ka Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ja kanë vrarë të dashurit e tij, besimtarët, se besimtarët që i në nënstron Allahut, i çojnë urdhat Allahut në vend, janë miq të Allahut. Janë të dashurit e Allahut subhanuhu. Ja kanë vrarë të dashurit. Ja kanë masakru të dashurit. Ja kanë djeg të dashurit. Me gjithat Allahu është bujar. Thotë Si të bëjnë tobe, do të të bregzaj, nëse bëjnë tobe unë, prap ja fali. Do të të Allah unë i thret këto në tobe, dhe Allah subhanu të Allah e falë. O lezër, për këtë dini Allah subhanu të Allah është shumë i më shirë shumë, dhe është shumë i gjanë, për shumë i të e morë nga dini vetëm në korë, në pamje. Në pamje, për shumë, nëse hinë dhe fëllëso është mirë në dini në Allah subhanu të Allah, i shëtë se që kanë folu le mandë, dhe të shëtë se është diçka mërkullit, Për këtë Allah të ndërshëm, Allah subhenu wa ta'ala ka të regu edhe këto besimtarë të kanë kuptu se në për një me dhe të nga djegë ki mbreti se kanë pa zarmin ato, ta. e kanë krasu zarmin e dunjohës dhe të akhirjetit. Cali është maj, ma, shumë që qëndronë dhe ma i gatë. A pa? Gjanajmi. Ta shloj dhe zarmi, ki e kanë që të loj dhe materi më lëzën, i gjujnë dhe e shimin. Kolajnë. Zjarëmi gjahënemi nuk shime të kolajnë, o vlasni. Nuk shime të kolajnë. Të njoni prej seleve, të regojnë si ka gjithë do baskija rrugës. Baskija, kjo vesh për dobi. A dhe ka shku ato baskijat i ka po të quditshme se nuk jo kon normal baskia, e nuk kon me dikua ka. Nuk ka qudit, kjo i ka marrë dhe ja qoni kovacit, edhe mere i kovaci i shtin zarë nuk zbuton. I shtin zjarëm nuk zbutën, e nëzën zjarëmi nuk zbutët. Dhe tenton të gjojën pazar këtë njeri unë që, që a shiti. Dhe dikure të akonë thot, a band të më tregoj shti, kuj more që të baskiat, thot pse? Thot more jam të i shtin zjarëm nuk zbutën. Kur që i shi, që është tu në qëtë forë? Thot jam kalu nga një vend dhe i kam pae, e, dhe thot, dhe i ka pa, dhe, dhe thot, të baskiat të lësën dërshëmë, që janë kanë të një njëri në kost gushdume, do të njën kanë në baskijat zjarëmi të gjëhnemit. Zarëmi i kovacit se një ka zbut. Do të du të me kanë zarëmi ashpër. Pra me ndojnë i jo lezer. E besimtartë këtë kanë kuptu, në atë moment kërë kanë po zjarëmi në mbretit, dhe zjarëmi në gjëhnemit, Ka në vëllahi është fitore, për këtë Allah thotë kuran, le hum gjennatin, të gjërimin për këto që ju Për këto që ju masakruun, për këto që ju përgjitën, thot ka gjenete ku ati redhin lomajn. Kjo është rezultatin që Allah subhanahu wa tala ja ka dhonë. Hamdulillah, në këtë knatësi jemi o lezer, me të mira, me këpucët mira, me këtë mira, mës me dalë në gjami, wa Allah, sonë regull, me këtë mira të Allah, të barkin në gopët, këtë mira të Allah, loj loj pije, loj loj ushqimi, loj loj knatësie, Do thotë mos, me dalë gjami, mos, me gjerata, mos më dal xhami, mos më prezantoj ligjërata, mos marr me usufen Allahut. Këtë dunjoja prokollë, nëse ne, nëse nuk prezentojmë ligjërata dhe në gjami me falë namazin, shumë shpejt do pësovna, se rëthina është e vështirë o lesë të ndërshëm. Para me do prej shpijes të arë, se sa provat i ke. Në shkollë shkonë pas njësër, sa sprova ti ke, den market me blejti qka, sa sprova ti ke, shkon spital, sa sprova ti ke, shkon të thotë, ka që këshkit sprova, e vetë mja ansh që të mbadhë dhe të forcan, është Allah e së të ndërshëm, ansh të ibadeti dhe namazi. Unë kam një djarë, ka gjash vjetë. Dhe më parashtri një pitje gjeprama, që më ka mërzit shumë. Më thotë, të babi, pse filani nuk o të artë më në gjami? Një person, ka koni gjamis, e ka mund shëjtani, dhe thot tash, mbas basë dunjojës, të dunjojës. Tho babi, si më të e po, tha filani në gjami, pse ajë nuk vjen në gjami? Shumë mërziti. Dhe thotë, dhe kam bëm plan që ti shkoj, dhe ti thom, e, parandam fëmija, 6 vjetë e njën mangësin tanë dhe vendin tanë në gjami e një që ti si të ardhë, mos si të falë, si të ardhë gjami. Kush ta abonë e vëllesë të, të ndeshëm? Ta abonë shëqëria dhe me ato dashak qitë qiri. Të abonë rafsh. Njesër vdhejnë vdhejkja, qishtë dhe të kushë Allah subhanu e ta'ala. Për Allah subhanu e ka të regu ka dhe ka thonë dhalik e lëfauzul kebir. A, këtu është rezultati. Kjo është thot, fitorja e madhe e kujtve, e këtyre që hien në e Allah subhanu e ta. Do të thotë, kjo është, do të allas të ndërshë që fiturin më të madhe, e ka në akhirat e Allah, o fi dunja, e sa i përket në dunja, do të të ka dëpërtu e besimi në zembrat e njerëzive, do të të e kanë pa njerëzit, dhe besimi i tyre ka dalë në majdanë ma. E dynë këtë njerëzit dhe si cilë tash e merë rrugën dhe shkonë drejt, do thot asaj rrugës që të arrijnë xhenetin Allahut subhanahu wa taala. Sa i përket Allahs të ndershëm javën e ardhshme, do ta shohemi se si Allah subhanahu wa taala i ia pe mundsoi pejgamberit alayhis salatu wasalam që në mesin e këq çafirave, që cilët i kanë besu gurrit dhe hurmës, që çab ja konë mbushët plot puta, si arriti pejgamberi sallallahu alayhi wasalam që të ja ushtin imanin në zemrat atyre njerëzive. Pse për nga meri Allah, së përhenë të lajë në Etiopi? Pse për nga meri sallallahu alai sallam ju boni davet me dinazve? Pse për nga meri Allah të zgjodhi tajfin? Pse për nga meri Allah të shkoj kërkoj e, që të hiën në nëmbrelën, në, e, do të thotë të një mushrikit? Pse për nga meri Allah Pse shkoj të i mushrikit tha, a për merë, a këptan për mbron ti? A, do thotë të sejnë Jan do ta shohni se çfar urtësi ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Sa i mend që të kom pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se na herë çka lun mendja s'lun ta kati. Çka ka teknika? Jivo me era po, nuk cjell dobi. Na herë duhet trunin me përdor, jo muskujt. Na trunin. Si ta përdorish trunin, mund të pas rezultat shumë. Si ta përdorish trunin, mund të pas, ama si ti përdorish në vend trunit, ke më gabu shumë. Për këtë Allah e së ndërshëm dhe të shofë në menqurin e pengamerit sallallahu aleyhi wa sallam, pëse në këto mënyra pengamerit sallallahu aleyhi wa sallam, se vëproj, së qysh vëproj, për shka dhe të shofë një se qëfar bereqeti vëllaj së ndërshëm, nëse shkojna në pas hapave të pengamerit aleyhi sallatu wa sallam, dhe pas selefit lefit vëllahi, billaj, tëllahi, Allah subhanu wa tala ka me në adhan, bereqet dhe lusëm Allah subhanu wa tala që Allahu, të na bën shërbëtor të dinit Allah subhanahu wa taala, lutsom Allahu subhanahu wa taala që Allahu bon të khairit, dhe dhe na shërbëzon për hajër, të na bën çersa të hajrit dhe të na bën drina që e mshëlmi të keqën, lutsom Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na fal mëkatet tona dhe të na bashkon gjithve në xhennet el firdous, lutsom Allahu subhanahu wa taala që Allahu të ndihmon muslimanëve kudo që janë kam t'ia forcon dhe me fitore sa më shpejt të gzon, ato të cilët ndrojnë jetë Allahu shejtë e pranon ato të cilët janë me plag Allahu t'ia leton, ato të cilët janë gjallë Allahu prej kurthave të kurthtarve, Allahu i walhamdulillahi rabbil alamin